Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Syrete Beluli lindi në fshatin Myshëtisht të Tiranës, rreth prej një familje me tradita kombëtare. Ajo ndër vite u bë një nga këngëtaret më të dashura për publikun e gjerë, por shumë vetë pyesin se si ja ka dalë. Në vitet kur unë fillova të këndoj, femra shqiptare në Kosovë, sidomos ajo që jetonte në fshatra, shikohej me një sy tjetër. Mirë po unë, falë dëshirës së madhe që kisha ndaj këngës, vendosmërisë e guximit, arrita ta thyej bindjen e vjetër se femra nuk është e aftë për disa punë, detyra e të tjerë. Theva akullin, marshova me hapa të sigurt, duke i hapur rrugën së pari vetvetes, e pastaj femrës fshatare, për një jetë më të mirë. Më të lumtur dhe një liri më të madhe, u shpreha ajo.